Tana, çfarë ka ndodhur konkretisht? Më të thonë të drejtën, mas pandemisë, i muaj pas, ai merr mesazhe. Kur thimi ai bashkëshorti? Po, bashkëshorti. Po? Po. Edhe më thot që ka dali person, thot, e kam gjetur në Facebook, thot, më ka lidhur, thot, me njëri që quhet Fantiko, thot, i themi ne, thot, është nga Maqedonia, nuk është shqiptar, po thjesht do të ndanxhir, thot, nga ekonomia me na ndihmu, thot, neve, thot. Po. E mirë, i them unë, po është i personi burri grua, thot, që na ka bërë këtë mirë. E mirë, i them unë, i besoj unë. Edhe e mante me lek, 1.600.000, 3 muaj rrjeshi, thosha nga vin këto lekë burr, nga qielli. Pra, gjatë kohës së pandemisë flasin për vitin që lam. Po, vitin që lam, 20 lidhje, po. Bashorti sillte shumë para në shtëpi. Po, shumë parash. Jo, 3 herë ka 600.000. 3 herë nga 600.000. Ju tregonte se ishte një çift. Po. Nga Maqedonia që e ndihmonte. Është i burr. Edhe është i burr. Ka djalë të sëmurë e bën për hir të djalit. E ka djalin invalid, më thoshte mua. Edhe unë besoja, vazhdojshin telefonatet, komunikimet. Është burri grua, thoshte, nga Laçi që mua më kanë lidhë me këtë familje. Unë nuk e dija që kjo është nga Lushja. Vetë mesazhet i muaj, 24 mesazhe. Si u njeh me këtë zonjë, sepse ai vetëm 5 muaj ka që ka ikur në Itali. Më thoni ka 2 vite që ka kontakte me këtë zonjë. Ka një shtëpi këtu në Tiranë, se edhe lekët kur më vish në Monegram. A mund të jetë kjo një tradhti zonja Nexhi, si e kuptoni ju këtë histori? Atë të shojë dhomën zonja Deta, atë të shojë dhomën. Që ndoshta ka nisur një lidhje, nuk e dim se si mund të jetë lidhur dhe ka emigruar tek zonja në Itali, ka nisur jetën aty dhe mund ta ketë braktisur tanën me dy fëmijët. Në çfarë vendi të Italisë ndodhet? Në Rom. Ai jeton po në familjen e kësaj zonje 64 vjeçare nga... Po ke vila, po. Te vila e saj? Po ke vila. Por ju e keni parë në njërë shpresën? Po, ma ka dërguar në fotografi. Mila plon Floriri, kaq. Ajo, burri thoshte që zdjesë e sa miliarda lek mund të ketë fut në bank. Mund të shu që kjo lak mund nga leku. Po turba ajo, të vitë turbë, letë ma dëgjojët dhe ta. Së të më daj, qunët nga baba, që flente me uqi kraun Antionit, flente me Antionit. Kur thotë në ëndër, thotë, babi, më vu krau, në harroa, thotë, babi, nuk është këtu. Por ju gjithë një dyshoni se ai mund të ketë rathuar, pikërisht me këtë 64 vjeçare nga Lushnja, e cila prej vitesh jeton në shtetin italian. Nuk dilte burri, gjithmonë kjo dilte. Si dilte? Ke folur dhe me zonjën? Jo, nuk pranon burri me manxher. Ja ke kërkuar? Ja kam kërkuar, dhe vajzën, se tha ka i vajzë Sakat, unë e di që ka ideal Sakat, ka, nuk, herë thot ka djallë... Së mërë, jo Sakat, mos apodore së fjallë, të lukëm. E zotin falë, dhe mua, se po hyna unë gjina, edhe nuk pranon buri me manzirë familje në telefon, thot që ti do me e këshë buk në gojës mund. Unë të shojë o deta se më ka thënë pari muaja që unë, po si ku në të kemë bërë në gabimi, kam thënë që mua më ka vde gruja, kam qunë të jetim, a do të më falje të mua? Por ja keni thënë që unë dyshoj pikërisht se ju... Po, unë dyshoj me të femër. Dhe qëfar ju ka thënë? Po, unë ka leku bëjë gjithë qka, tha. Për qunë, bëjë të fjallë për qunat. Jo shpëtu ju e ka ekonomia. Për leku unë bëjë gjithë qka? Po. Edhe më tha që... Po ti s'pe bëm për hakmerje, Jo, s'pe bërë për hakmarje. Du të bashkohet me familjen. Më tha që, që dojë thoi, që burri im ka dashnore, që i han lekët, 1.000 euro, tha, ja pasaj, 300 euro, t'i jap ty, tha. Ja, për kjo është rëndë, nëse ka arritur deri në këtë pikë, biseda me steje dhe ati... Këtu ka arritur, zojë, deta. Kjo është rëndë. Këtu ka arritur.